skenar dhe Flori ka shkru sa skenar, 8 skenar në javë. 4 për veti dhe 4 për aktor tjerë. Po, numrat politik, kohoret, edhe numrat e kolegve. Mesatarisht kaq. Atë lodhe kjo punë? Lodhë shumë jeshtë masë, sepse e gjitha duhet bërë për 3 ditë. Maksimumi 4, të fillosh shkruar qitë djelen, pra djela gjysma e djeles është pushim, gjysma tjetër fillon puna, thënë martë më kurën. Më kurën dhe zoshin materialet, letejnë të letëzoshin, bëjë prova në skenë, premë të prova, shfaqe. Për një natë të gjërëshit, apo, portokallin? Para pandemis ka qenë 2 natë, premë të shumë. 2 natë, okej. Për pandemis se gjërën fare, pas të fillon me një herë një avë. Edhe aty kemi mbetur, një herë një avë. Kam mbetur, mësak. Po se në u bëgati, po, tu është ajo kënga gitarit. Senet ka ndryshu me ko, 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 sena mo, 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 po, sena mo. Edhe u bëgati 2 muaj e gjysë, jam reaguar nga portokallia, me kujtime shumë bukura, se 18 vite nuk jam pak, edhe 18 vite kam qenë pa portokallin, njetë, 18 vite me portokallin. Sot 36. 36, po, 37. Edhe kam kujtime në më të bukura, se aty u rritat artistikisht, po. Edhe, ja, u thash dhe kolegve në takim në fundit që bëra në takova të gjithë, i thash falinderit për gjithë kujtimet e mira, falinderit dhe për kujtimet e këqia se më kanë bërë më të fort. Më kanë ndihmuar. A do më në evokuson të kujtimet të këqia apo të mira nga portokallia? Të mirat... Me sigurisht, se e profesionale... Nuk del një emision. Okej. Po këtë këqiat janë këto mos besimet për shkak se unë s'kisha studimin e dur për aktrim. Në fund, ngera i vetëmi që s'kisha mbaruar për aktrim. Edhe shkryshe ti për krejtë? Po. E kjo i pengon të pse ti përshkru në aktorët me Akademisë për Dina? Jo, ideja ishte që, dhe më thëmë, si do shkrua është ti se ti s'ke marru shkollën? Po, as ju që keni marru shkollën, s'ke marru për të shkrujtë. Po, te? Po, se pse do e bështi këta se ti s'ke marru shkollën? Hajde bëhet ti më mirë, kusha bënë më mirë, a i fiton. Këto ishen ato që të hanin më shumë kohë, bezdisnin të jemë ratë, po nga anë atjetë të bënin dhe më të fortë. Edhe mes aktorëve ju e dini shumë mirë që është një konkurencë në i herë dhe e fliqët. A ba atje është e fliqëta? është gjithë ande, kam përshpujpe. Se bre, Flërë? Ti shihesh që si e gjelozë në aktorët? Ja. Pse si e? Sepse kjo është një dhunti që ne nuk është e ja vodhëm dikujtë. Ne kemi lindë me këtë dhunti. Na e ka dhuru natyra, nona, baba, zoti, universit që nësika. Ne kemi linë me të dhuru. Ne nuk e kemi zgjedhë si dhe kemi sytë, sa të gjatë dhe jemi, si dhe kemi zërin, ku dhe i përkasim. Ne këshu kemi linë. Në moment që e pranojmë këtë gjë, shkojmë shumë mirë me njërë tjetë. Në moment që se pranojmë, ata që se pranojmë, krejon shere të gjërë. A pa të të lëshë, du më thonë me kolegë, do të gjelozit se Flori për di me shkru? Ato janë gjithmonë kjo është e keqë. A, din komuniteti artistike dhe shikusi dhe popli, sa energjia, shikusi ndërruar, humbet të u përla kolekt nërë veti. 90% në energjis, 10% kur dalim skejt. Dhe pjesë atjetër më e vështirë është që ti ta bluash brënda vetës, që mos ta përcjellësh në shpi. Gjithë energji negative. Ti shpërthet brënda vetës gjithë këto bomba, që në shpi pasaj duke si kushtë dhe gjithë shkon vaj. Sa keqë. Edhe në fund Po kjo është pastaj ajo mrekullia vetë, ku njerëzit vinë të mërzitur, të shojnë ty dhe ikim duke qeshur, kjo është të ndjerë si doktor, më shumë se aktor, si e i lache që merë, takë shërus. Shërus. Një qeshë tyra. Shërën plagë. Sa përqin të lojës suaj në skene, bëjshë të aty për atyshme, jashtë skenarit? Pa djetë, pra fërsisht. Pra fërsisht. Shije qeshtoj që vetë? Po. 10%, 15%. Pak ma tepër, po. Po, ka raste për shumën që ka pasë raste që është kryuar e gjitha aty në skenë, aty për aty. Sepse një kolegë ka arruar një tekstin, kemi filluar duke u talë me kolegun, edhe kemi pa që ka funksionu më shumë se skenari duke u talë për kolegun, dhe kemi vazhdu, dhere sa e kemi luar përdojrë, hajde dhe ikim një kësemi. Hajde ikim një kësë zdim mu improvizim, e kemi harru. Re dëshmor. Po, pra. Flori, ku a polici vogël? Polici vogël ishë në Kopësht. Ato e la, a? Se këshu kam qef të nga të mëjë. Jirgeni është... Ka vazhdua në Portokalli? Vazhdo në tjetë në Portokalli, po. Edhe për të bashkuar me... Për së të solidarizuar, si të thuash, me ikën time, ka vendosë që mos të bëjas policin e vogël. A selu policin e vogël moa? Po, shu që... E kemi lënë për një moment të dytë, bëjmë diçka tjetër bashkë jashtë Portokallis. Okej.
Edhe sepse publiku i do shumë, si dy policat, si babë bir. Po. E gjen vetveten. Si ke 2 metra, si ke 150. Mesatarja që të del. Gjithë këtë, çatë pori. Edhe gjëja që na kënaq më shumë është që na duan fëmijët. Dhe në moment që e kuptom këtë gjë, filluam dhe humorin ton ta bëjmë kode, që batutat po themi për të rritur, ti kuptojnë vetëm të rritur, mos i kuptojnë fëmijët. Sepse nuk duam që të përcjellim dashje pa dashje atë banalitetin që akuzohen shpesh. Po, a je i thtari për dërimit banaliteteve në televizion? Edhe në qëfë... Edhe në qëfë... Qëfar stadit kodimit që përthu? Qëfë se themi për shumë unë në thash në basorës 12 natës, po. Nuk ka kuptim se del në YouTube nesër edhe shef tjetërin 8 mëngjesit. Po. Po pra. Kështu që unë mendoj që po të thellohet kushdo, nuk ka nevojë të shkojë ke banaliteti. Pra. Nuk ka mjaftushëm realiteti shqiptar... Po ki mungesë, si ideje është të shkojë banalitet. Kur hidhësh banalitet, do të thotë që s'kish ka jep mo. S'kish ka jep mo. Edhe zbret